Mirë se u gje. Ndjes për vonesën, po lëvizja nuk u bën parametrat e parashikuara, por kësaj radhe për arsye të mira. Ashtu është. Ashtu është. Si jeni? Mirë për zëndit. E kalove, e? Jo, jo, më kalove, po si e këmë kalu të mërë, se të në dalë, sa dalë i bandera. Më bënë dy mujë e gjithë. Dy mujë e gjithë. Sot ka vesë për herë, po, me atë gjithë. Ashtu? Po. Si e kalove? Vështirë, e? Më të shumë, shumë e tjenë tonë, po, me të shumë, gjenti e vani e tonë, shumë e gjithë, shvetal. A shpital u shtrove? Po, ka i mujë e gjithë. Hinde, Animacion. Po nuk patë shqyrë zotit s'ke pas nevoj për intubimin. Kam s'kallu asë, jo intubimin e kanë, vetëm hene par kam bërë intubimin, më shkaj bjerë për shqyrë zotit. Se kam kanë t'i penes t'i këtë vërë, energi. Mashallah. Jodhin t'a grusë. E rezaton energi. Jodhin t'a grusë, rohë, ka të një kërë. Si për shkaj t'ka shkaj. Unë dhe tështë, të vjeshtë, kom posë më shkute. Sa? Sa dhe kom posë adhe një. Mire ke fshe. Mire ke fshe. Mas ta përmanë mosën të lëvna. E vita si t'kam. Aje mire, me shnet. E fort? Apo krymë dhe t'bune. Si? Si kina vendosë, kina vendosë me e krymë këtë. Ate e vendosë Shkodra. Po e vendosë Shkodra, s'ka fort të ndajnë ma. Shkodra ka bërë gjithë morë. E di. Shkodra ka bërë gjithë Shumë keq, shumë keq. Mungesë qytetarie edhe në ditë të fundit. Me mungesë qytetarie filloi, me mungesë qytetarie po e mbaron. Po e rëndësishme është që shqiptarët ta kuptojnë që ka alternativë. Që përballë mungesës qytetarisë ka qytetar. Edhe prandaj kam marrë sot në zemër qytetarisë. Në mënyrë, si që ndjej, si që ja kam thënë gjithmonë, sa herë që vi këtu më mbushet zemra. Mbushet zemra, se nga njëra anë është bujaria e Zotit që e ka beku këtë qytet, dhe nga anë tjetër është mënyra se si njerëzit qytetarët e Shkodrës kanë ditë të përdorin të bujarit Zotit. Edhe e kanë këthy Shkodrë në prise qytetrimit të zetaris, të mendimit shqiptar, të artit shqiptar, të arsimit e të kulturës shqiptare. Edhe më vjen shumë mirë që takimin e parë nisim me ju që jeni përfaqësuesit më zë lartë edhe më domethënës të kësaj elite të menjes e të shpirtit, të Shkodrës e të gjithë Shqipërisë. Ju falenderoj nga zemra për kohën. Jena më të vjetët e elitës. Prandaj mendoj unë që urrejtja më e madhe për një qytet që është e dukshme tashmë, është për Shkodrën. Për fat keq. Unë mund vjen keq se flas vetëm për teatrin. Okej, okay, zemra e ma është ajo. Sigurisht. Aja është mundu me shky Shkodrën si ka shky teatrin. Teatrin nësë është i vogël në thojza se në të pojë bëjmë prapë. Në do të bëjmë si aty ku është, si ka kënë. Aty ku ka qenë, ashtu si që ka qenë. Ashtu dhe, kjo është e rëndësishme. Kjo është... Tentativa që kjo është, me... kjo është nuk lëviz. Nuk kam bënë një marveshje, besoj ke qenë kur kemi firmos marveshje në Korik të 2018 që ose zgabon, por aty ku ka qenë, ashtu si që ka qenë, e përsëris edhe sot, është zotimi im, dhe çdo kush që është përfshirë në atë aferë, do të shkoj para drejtësisë. Këto dy zotime, unë nuk i ndahem, ja kam përsërit edhe aleancës për teatrin para disa ditësh kur u takuam. Tash i takon me bëhet një zotim tjetër, sa ato rrethje që ai ka për teatrin dhe ka çunë atë grad, njajtën urrejtje ka edhe për Shkodrën. Kështu që i bjen me bëhet një zotim tjetër, me pa Shkodrën pak sa me hatër se është nevoja. E kam seriozisht, do më thamë, këtu jam shumë serioze, sepse Shkodra gjithmonë ka votu PD-n. Nuk ka si me nëllë në ryshe, unë e di, do më thamë, edhe në kjo se ju nuk bani fushak heq, prapë Shkodra, në Shkodrë fitën PD-ja, fa listës 24 karatëshe, më sa arrojme dhe këtë sa shërëndësishme. Parëndërën nga zemre. Po, e PD-ja në Shkodër duhet me vutë dorën, për mos me banë në është akarasime, se sa është e bukur me banë akarasime, të pak të nësa ka mu përso janë Korqë. Më vjen keq me e thanë këtë, se dhe Shkodër është një, dhe Korqë është një qytet që meriton pas një diskutim,
Por unë mas gjithmonë thash më vjen keq që jam vetëm me kulturën sepse në Korçë ka një 12 festivale, të cilat financohen nga shteti. Se ku i gjen lek shteti për me financu në Korçë, e s'ka as edhe një në Shkodër, që as djepi i kësaj, asaj, asaj, mbetet djepi, se ne flasim, por mbetet djepi, jo vetëm i kulturës, por i shumë gjanave. Rita, po ta them me gojën plot. Hmm. Unë ndjej diskriminimin e Shkodrës dhe gjithë veriut, sa herë që vi. Po t'jesh e sigurt që edhe ajo që duket nuk është ashtu. Edhe Korçën e ka diskriminu, Korçën ja ka dhënë dorë 2-3 njerëzve. Korçarët i ka përjashtu nga zhvillimi, i ka përjashtu nga mundësit. Edhe kulturën korçare e ka diskriminu. Kudo ku ka vënë dorë, ai ka vënë dorë vetëm për të mbush xhepat e miqve të tij. Shikoni, sojtorës çfarë bën? Pikrisht. Pra i ke provat kudo. Pa diskutim që ka godit më ashpër në Shkodër, sepse Shkodra i ka rezistu, i ka qëndru fort. I dhem. Po, dhe i dhem. Dhe pa diskutim që diskriminimet që i ka bërë Shkodrës dhe gjithë veriu do t'i vi fundi. Por po them që asnjë shqiptar sot nga Shkodra në Vlorë, nga Vermoshi në Konispol nuk ndihet i pa diskriminuar nga Edi Rama, se diskriminimi më i madh është kur taksat ju merr gjithve e përfitimet e jep vetëm një grushti njerëzish. Dhe kjo ka ndodhur. Shqipëria është sot çifligu i Edi Ramës e i pesë oligarkëve. Garantët e Edi Ramës e të pesë oligarkëve janë një grusht bandash dhe institucionet e kapura. Ne çfarë do të bëjmë? Spari do t'i kthejmë politikës fytyrën njerëzore, të ketë një fytyrë njeriu politika. Dhe jemi përpjek ta bëjmë këtë, besoj, me sukses me listën e kandidatëve që kemi propozuar në gjithë Shqipërinë. Zdyti institucionet t'ja kthejmë njerëzve, sepse është pikrisht fytyra jo njerëzore e politikës që i ka shkatërru institucionet dhe i ka kthy ato në anekse të politikanëve të këqij të mbrapsht si Edi Rama. Ne institucionet duhet t'ja kthejmë njerëzve, institucionet ekzistojnë që t'i shërbejnë njerëzve. Dhe pikrisht, me një politikë me fytyrë njerëzore, me institucione që shërben njerëzve, do fillojnë të ecin gjitha. Ekonomia e para, se të jemi të sinqertë, unë jam me njerëz të kulturës dhe të artit këtu, por problemi më i madh dhe kryesor i njerëzve është ekonomia, është papunësia, që ka arritë në nivele të frikshme, është varfëria, që ka arritë nivele ekstreme, është kosto jetës, që është e bërë e papërballueshme. Janë taksat, cilat janë më të larta në Ballkan, përfshirë këtu edhe taksat e karburantit. A ka mundësi një vend me fuqi blerëse më të ulët në Europë ta ketë karburantin më të shtrenjtë në botë, baraz me Suedin edhe me Singaporin? Pra, prioriteti parë është ekonomia. Dhe ndaj, unë e kam vendos gjithë fokusin e planit dhe të programit të ekonomia. Por ju kam thënë, e kam thënë dhe publikisht, nuk do të jemi vetëm qeveria ekonomisë dhe nuk do të jemi vetëm kryeministri i ekonomisë. Do të jemi edhe kryeministri i dijes. Dhe kur themi dije, themi dhe artë dhe kulturë. Edhe sport. Pra, flasim për shembull, flasim për shkollën, se këtu fillon gjithçka. Këtu fillon që të mbaroj pastaj tek, si më thën, tek eliksiri apo tek maja, që është arti, performimi, piktura, teatri, kinematografia. Po fillon tek fëmijët. Fëmijët duhet të kenë një arsimim ku kjetë kujdes edhe për mendjen, edhe për shpirtin dhe për trupin, për të tre komponentët. Ndërkohë që arti, kultura dhe sporti janë lënë mazdore në shkollat tona. Prandaj, një vëmendje të veçantë, artit dhe kulturës i duhet kushtu që në arsimin para universitar, madje që edhe para shkollori. Po. Ne do të ashtojmë. Dhe orari arsimor do të zgjatë deri në orën 4, çka do kërkoj investime, sepse do të kërkoj të marim instruktor, mësus, në veçantin nga fushat e artit, sportit, të gjuve të huaja, teknologjisë informacionit. Po. Shkodrës i ka hek edhe drejtorine... E ka qunë lesh. Po. Kështu i ka ndru gjitha, i ka bërë një kaos total. Po si qo drejtoria arsimit në Lezhë, po i hjek kur gjanë Lezhë, ky me nuk është a Shkodra. Lezhë duke drejtorin e vetë, Shkodra duke drejtorin e vetë. Pse? Një nga parimet e qeverisjes mirë është decentralizimi. Sa më afër qytetarëve të jetë pushteti, e para punës aq më mirë i shërben, e dyta aq më mirë kërkohet llogari, aq më shumë transparencë ka. Kështu që ne do t'i risjellim këto shërbime afër njerëzve. E sigurisht do t'i risjellim kryeqendrën e veriut që është Shkodra. Lezhë do ketë vetën, Shkodra do ketë vetën, Kuksi do ketë vetën, Dibra do ketë vetën. Dhe përveç kësaj do bëjmë edhe diçka tjetër. Një provojë të suksesshme që e përdorin dhe vende shumë të zhvilluara, si Holanda, ku un kam studiuar dhe kam jetuar për afër 6 vjetë gjysmë. Quhet dekoncentrim. Çfarë është dekoncentrimi? Disa institucione, s'ka pse të jenë gjithë institucionet në Tiranë. Disa institucione qendrore ti çon
në vendet caktuara të vendit, në qytete vendet të ndryshme të vendit, në mënyrë që edhe energjia, edhe le të themi fluksi, edhe konsumi që gjenerojnë institucionet qendrore të jetë I shpërndarë në mënyrë sa më të ndershme anë mban vendit. Ti the Ministrinë e Kulturës ta sjellim Shkodër? Ka konkurrencë këtu tani, po konkurenca është e mirë. Po e rëndësishme, e rëndësishme absolutisht. Yeah. Absolutisht për ju tak për taku ju takon. Ne pa marrë zanatin, më thon drejtën. Ato bë gallat, ka marrë dhe zanat, në lënë papunë dhe në. Jo, pasha zotin, s'ka të bëj arti dhe humori Shkodrës, asgjë me batutat e lodhurat e diramës. Asgjë s'ka në përbashkës. Kjo është, humori s'është denigrim. Unë kam vanë qëvashe në blok të tëne, edhe I kam pasë si si edhe në birë të tëne. Ata kanë kënë dikush I urë, dikush I helë, dikush, këj ma I helë një tanëve, këj dhe është të smisha me lusha, këj pijitë e marionë, këj tate me të malin, me të vogli, me tënë, bitë e tanë vërës politikë, o tate me tanë, ata me babën e vetë, me nane vetë, me fide vetë, me... Tanë kejtë se nuk ashtë ajë, ashtë I marri që të kohin mi disë, rëndë si I ka që a thotë Europa për ne, pëse jena në kashmrapsë, pëse Zvicra me kenë ma parë se Në banë shamarë, kusha I parë, kusha I bëllit, qyti, minacijet, dhulletët. Me cilat e, në qosë I ta 15 kushte, europiane, të cilat janë kejtë politike. Absolutisht. Për një popo, për një kom, I cili ka një vitalitet jasë zakonshe me zhvillu vendin e vetë dhe dënë kasho është patriot, por s'ka me qa nuk të furnizohet. Të si furnizimi nga vjen, na kena në toke dhe pasën, mërën në toke, mos e në hajdutit e rrugasit. Po I jepja ati I tje, po nëmë anë së bukur, si token me misere, me grune, me lulletimit, ashtu edhe me arë, ashtu. Me brancë, me gjitha. Ata të marrin përqinjët të tyne, e të mërrit ma në I detatë, ata 15 fuste që thotë Europa janë, kasjetike, logike dhe me lishmeri demokratike, ashtu është. Të cilët janë kast të afta, kena të njërës të aftëna, si shkovini ju, edhe donë zoti I bata ja, Aja batutat mërshme që I të mërëj komunisët e tha, e dumë Shqipërinë si gjithë Europa. Qysh atëherë kanë kënë ata kërështë? Ky është misioni jonë, ky është misioni im. Dhe të amani ti mësën, i pagu një njerëzit, ti njëri një nga vorri që janë mi dhe po janë gati deko njerëzit. Me shpejt me një dhëmë, një dhëmë optimizën e frëmë, një asë si së në dhëmë e frëmë ne mas Covid, që në metë me ba frëmë edhe në përspitale, pagu me faqë. Qas patrën, të si njëta kushte që I kërkën Europa, që I ka Europa, mërëm, në ka ka fritë ramanët, që I ka përësur të kushte, për në që I kena tëna, ata s'kanë plasë, në kena plasë, ata s'kanë agrume, në kena agrume. Jo vëdhëm ka I zëfë, po në presë, jemi më të fortë, pse? Kur në bjetojmë me një qeveri ka qështë, qështë I vazhdojnë me një qeveri ka qështë keqë, që ju vëdhëm nuk e ndimon, por e persekuton, si për marsi, mbjeton me një qeveri keqë. Sa ta kanë qeverit mirë, do të thotë që jemi edhe më taftë, edhe më të përgatit. Shumë. E vetëmja gjë që na duhet, është një qeveri që mendon për njerëzit dhe që e donë vendin, I donë shqiptarët, e donë Shkodrën, I donë gjitha qytetet, e gjithë vendet e Shqipërisë. Këtë këtë djeme vajza që behen për me punu për vendin vetë. Absolutisht. Vjen momenti që dojnë me donë, edhe si shëfë këtë në vëshërinë, në mënyrë të ndivanin e vetë, qatë taj kockaj. Kanë kalun depresion. Depresion. Pse? Sepse nuk furnizohen nga shteti, i cili shteti demokratik në një gjendje të zhvillume kapitaliste, I ka të gjitha resurset I shpërbly, për mi fut pun, për mi organizu, edhe kështu që t'ja mërë tantë mire materiale këtë I dhëmë, I cili është dhëmë milioner nga potenciali. Potenciali. Absolutisht. Absolutisht. Më rinë të arti. O të kujtove. Shumë e thjesht. E shetita të në botën. E pas, Një njeri këtu në Shkodër më tha mu një skeptik, më tha, Jozef, është në Krista dhe teatri francez. Jo, I thash, të shkejtë se ki pa teatri francez. Tham kërë, thamë teatri filan, dhejma teatri filan, aty ka bosa me më. I thash, në gjithë të zekë. Në një subvencion të bukur, që e mërë të zërteta I jashtën, me shtetin me më, e cilë e banë bashkë, me paguina kërën 600.000 lekë, ta zame, 600.000 lekë, A I bjen të mirë atë bukër interpretime, me gjithë regjizorin, me lepetisin, me drejtoreshen. Kanë ba programin se, kam lezu, për ne, yll. Jo, ku t'a shavun, ku t'a shavun, ku t'a shavun, ku t'a shavun, se unë e di mirë vërse si me lezu atë një të në bukë. Ku t'a shavun, të thonë, e di se ka marrë... Kanë ba yll, ku t'a thamon. Ka marrë pjesë... Keshen pjesë departamentit, apo jo? Yes. Ka marrë pjesë në tanë, teatrët e botës.
kanë konsultu, ta kanë tregu programin. Në një moment, që ky i ri ose i ri, ky artist, në qovë se i silët, asë bukur, ajo, manejimi i punës ti, në këna bërë një shfaqe, e din që rita ka kënë popo dhe dërë, në shfaqe që këna bërë, ka kënë Big Brother njëshe. Dhe këna bërë, 5.000 bileta. 39 herë. 39 herë. Nonet me nonë shkodet me himna. Policia dhe zjarfiksa dhe tonat të deratate. Një shtu kena pas një thonë në artiste të Shkodres. Edhe Tirans. Si Broadway. Edhe si Broadway. Edhe Saranda një është i pas. Edhe Vlona një është. Ashtu është. Ashtu është. Se du të pi hupat atë. Tanë du të pi një ashtu me një hu. Sepse e ka. Edhe një Broadway që përmene. I kam pas 57 teatrët të Broadway. Tanë i kam pas. I kam shëti për ditë me kam i shëtite. Për kuriositet si shqyve viva. Si që tha Rita, programi ju për artin dhe kulturën që për fatë keq dhe akoma se kemi shpalos, po dhe da shpalosim, shumë shpejt. Po janë si për artin dhe kulturën, aty, ta mame paske si informacionit, do të shpalosim aty ku ka qenë dhe ku do rinë rjetë. Është një program i plot i hartuar nga ekspertët e fushës. Shpi dhe kulturës. Edhe diçka, zbatimi do kërkoj vullnetin politik, pra do kërkoj mjetet financiare, normal. Por nuk do t'i lihet ndorë politikanëve. Lihet ndorë artistëve si kudo në botë. Pra do jetë arti dhe njerëzit e artit që do të mbizotrojnë edhe në vendimarrjen për zbatimin e këtij plani dhe jo politikanët, sepse ishte pikrisht kjo qasje, për fat keq që një politikani që vinte nga fusha e artit dhe që i derdhi gjitha komplekset e tij, shkatroi teatrin, shkatroi dinjitetin, rënoi artin dhe kulturën që na solli këtë ditë. Kemi vite, kanë zëbëta në presion, kemi vite që ankohë Shkoda. Mirë se u gjeta, faleminderit për mikpritjen. Kupri fare. Sigurisht. Shkodra ka nevojë për sport. Shkodra ka nevojë për sport, se sporti është ambasadori kryesor i një kopit. Për fasat. Shkodra nuk ka një palat sportit. Dhe një tësë, ka një palat sa bështë të një. Sava, që ka stadiumi, që i famë shmi, dhe me drash, i lartë bërë Sava. Në ata Sava nuk janë vunë shëpë i më koma bërë. Unë mendoj që duhet me vunë dorë, ata Sava i bërë tanë stemite. Për gjitha sportet, Shkodra të shkojnë në sportet ku ka qenë. Në jëtë me në Shkodra në regres. Pra ne Shkodra në sport është djep i kulturë. Shkodra ka kënë gjithmonë në vite me rëndë, për në zëmë si majnë matë ekipeve kontare. A shusht. Tani Shkodra ka shkutë zemë, të s'ka sala, nuk ka fonde, nuk ka zemë. Lutën, ardhe ju si për një listën, dhe një bërë një sportë. Sportë e zë shka, është jeta, është linja, është kultura. Mendja shëndosh, në trupë shëndosh. Ka që kishë. Do e filloj me Poqani hallet e qytetit dhe hallet e vendit. Këto janë hallet e qytetit dhe të vendit. Në rrimën Shkodrës, të cilë pa përjeshtim të këtu, 18-19%. Pse? Menagjimi ka kënë skandalos. Ashtu është. Për dy arsye. E para, mbrojtja, e personeli të mësorë. Si që më kam përjë të vedin zoja qovë. Spital, është mbrojtë dhe gjithë njerën e gjithë Republikës. Që ato të mos ishin në rritu, kam zhërë me zhërën qomë në aspektin teknik, profesional, zhërën dhe rrume, të më të mirë, s'ka fare se nuk e jo fare. Por në aspektin e komitetit teknik, duke të shumë zanë, dhe duke të gjithanë, si shumë prove më, le të i një të spitalit në efektiv që jakë, e një shumë, në prove e minë në të vlegë, që ofë mjeku i lazës, ose shërbimi parësorë që jakë qëmarë, kuptimin ose mjeku i familjes, që mjeku në spital. Unë të kuptoj shumë mirë, po edhe ju e dini fare mirë se çka ka ndodhur. Problemi i parë është që këta nuk bën testime. Në vend që të blenin testet, fillonin testimin, gjurmimin, izolimin,
këta e lanë në rënje të lirë. Në fillim e vun karantinën për 2 muaj, sakrifica jashtëzakonshme për shqiptarët, sakrificë e tmerrshme për ekonominë dhe e gjitha shkoi kot. Pse? Këto 2 muaj duhet kishin marrë masa të blenin mjaftueshëm teste. Testonin, gjurmonin, të izolonin. Duhet kishin marrë masa të fusnin betejë të gjithë sistemi shëndetësor, rajonalet, mjekun e familjes. Po. Duhet kishin marrë masa të furnizonin spitalet. Rajonale, se duhet e para punës të kemi personel trajnuar për këtë punë me protokolle që nuk I kishin gati deri në fund tetorit, deri në fund, deri në mes të valës dytë dhe të paisura. Pra e lëshuan në rënje të lirë dhe këto ishin vendime politike. Këto ishin vendimet e Tiranës. Ai ju e mbani mend për 2 muaj, nga mëngjesi deri në darkë në televizor flisja sigurisht njerëj që merrte vesh nga epidemia, njerëj që merrte vesh nga pneumonologjia, nga gjitha. Pra kur në fakt e gjitha ishte një shfaqje për në hedh I syve. Dhe këtu ku jemi sot, jemi keq menaxhimit të pandemisë. Prap, edhe në këtë moment, nuk po merr asnjë masë serioze për të mbrojtur mjekët. Ditë pas dite, kolektet tu ndahen nga jeta. Situata është katastrofë. Katastrofë, po. Pastaj ke aspektin tjetër, se shumë shqiptarë janë detyruar për shkak të tmerrit të spitaleve të futen në të kurohen në shtëpi. Fatura ju shkon mesatarisht 2 milion për pacient. Do të thot, një cmur po të kesh, shumë familje harxojnë të ardhurë e vitit. Po kur janë 4, zhyte në që, a qanë dhe ka dhanë. Po s'pa ta djemë, thot Zefi, kështu është kudo. Pra, plani on, me 5 hapa që e prezentum shtator, ishte një plan për t'i dalë për parat keqës, për t'a administru situatën. Naturisht kriza është krizë, po kriza administrohet. Ky nuk pranoi asgjë prej tyre. Në fund fare pranoi një farë rimbursimi I cili është kompleksë nuk ndihmon askënd. Por po ka vazhduar guaj qindra milionë të njerëzve që ku vitë. Se pandemia të keqes jet ka një vit. Pandemia të keqes edhe në kohë sekret. E pat korrupsionin me ushqimin që bleu për të pamundurit Ministria Mbrojtjes, që ka filluar hetimin. Po duhet ta filloj nga bishtisi që ka filluar prokuroria. Absolutisht. E njëta gjë me tenderat e maskave. Gjithçka edhe në kohë pandemie mendjen për të vjedhur. Prandaj 25 prilli është shumë I rëndësishëm. Sepse ky edhe në kohë pandemie e provoi që nuk janë ndjen për njerëzit. Nuk janë ndjen s'ka asnjë ndjeshmëri ndaj njerëzve. E ka humbur ndjeshmërinë ndaj njerëzve. Ka pas 8 vite kohë. Ja po themi për po I themi domethënë ti jemi sa më kur thonë zemërgjër se lojalitet 8 vjet kohë edhe në kohë krize e provoi që nuk janë ndjente për njerëzit. Ndërsa ne gjë e parë që do të bëjmë është do t'i japim politikës fytyrën njerëzore, jo vetëm grup parlamentar, por edhe në qeverisje. Do t'i japim dyert institucioneve qytetarëve të kenë ku të qajnë një hall. Do të kenë njerëz profesionistë dhe kontroll mbi administratën që këto hallet marrin rrugë për të zgjidhë. Ndoshta jo gjithçka zgjidhet me një, po të pak për ta, qeveria të punoj për ta. Dhe sa I takon pandemis, urgjentisht do të merret në dorë situata duke bërë atë që po bëjnë gjithë vendet e tjera shumë më të zhvilluara se ne. Prapse prap testim, gjurmim, izolim, ngelet ABC-ja. E përveç kësaj, duhen trajnu dhe duhen mbrojt gjithë mjekët në mënyrë që të luftohet pandemia kudo ku ndodhet. Dhe kryesorja, ne po hartojmë me bashkëpunim midis ekipit shëndetësisë dhe ekipit ekonomisë, po hartojmë një plan të veçantë për rimbursimin e gjithë atyre që janë kuruar në shtëpi. Sepse paratë që kanë harxhuar I kanë zhytur në borxh të thellë dhe po fillon të ndihet kjo, një ekonomi që ka qenë krizë po fillon të ndihet, si më thon, fundi fundit. Dhe s'mund ta lejojmë këtë. Prandaj do të hartojmë një paketë veçantë për rimbursimin e vërtetë të gjithë atyre që janë zhytur ekonomikisht, janë mijëra familje që janë faliment ekonomik. Pra këto janë prioritetet tona. Ton ku do gjeni, ku I gjen lekët ai? Janë shqiptarët I paguajnë taksat, I paguajnë faturat. Por lekët kjo qeveri ja jep një grusht I njerëzish. Ky do jetë ndryshimi I madh me 25 prill. Lekët e shqiptarëve do të shkojnë tek shqiptarët. Kam edhe gjasa kam frikse me të pengë. Ashtë mu Shqipnia me autostrada, shkot një tepelen në rosh me dy makina dhe jenë autostrad, e prej lejët dhe Shkodër nuk ka autostrad. Tani, në fillën e mërën u rejtja, për mëndimin temë.
ne e kemi borxh ta mbarojmë këtë pjesë të autostradës. Ti besoj se keni pas në iluzion se ky smaroi as unë as në Tiranë. Jo, nuk e kam. I gjeti se kam mënuar. I gjeti shumicën e veprave gati dhe nuk i ishim pak punë për të bërë. I gjithë korridori që i thon korridori Adriatik do të përfundohet. Kena nevojë më shumë më shpejt në Tiranë, më bëhet. Absolutisht po. Absolutisht po. E meriton. E meriton. Jo vetëm se e kam zemër personalisht, s'do jem vendi personale, por e meriton dhe jam i bindur do t'ia kthej 100 fish Shqipërisë. Atë bëjë al deshta me Tiranë edhe. Me ta prit zot i morë. Faleminderit nga zemra. Faleminderit shumë. Unë nuk mund t'i imagjinoj këtë gjë. Kodër dhe prej Korçë, prej Gjinokarsë, prej Lorë, pra për gjithë Shqipërisë, më të mirë të zgjallën dhe tepër, tepër intelektual edhe patriot. Ti vetë punë së tonë forësën, ti realizojmë të qitha këto që për në tutë, dhe më thonë, angazhut, sepse ashtu e dhe në Shqipënia atë pasën e bukur e më ushme, dhe të fidoni urgentisht të përcojnë 5-15 kushtet që ata nuk e realizojnë kur. Zef shumë e rëndësishme kjo. Se tjetë jeta, nuk e realizojnë se dojnë vetëm kinin e azin e vogël, azin mizerabën, nuk dojnë përparim europian. Se dhe komunistët europiani kanë vrë ata. Me gjithate, vjen momenti e në qohë se realizot përveç NATO-s dhe hekin e vizave na futin dhe në Europë. E o primë zotë i marë. Të farinërin nga zemra se e the dy herë, e u morën me problemet e vendit, po problemet e vendit do të marrin rrugë atëherë ku Shqipëria të vazhdoj të përparojnë rrugë në Europës. E falimderit që i përmende, jo vetëm që dim si ta bëjmë këtë punë, se e kemi treguar kur e futëm Shqipërinë NATO e kur i hoqëm vizat, jo vetëm që duam ta bëjmë këtë punë, se ky Kastile e ka mbajt largë Europës, se Europë do të thotë transparencë, Europë do të thotë konkurencë, Europë do të thotë meritokraci, dhe ky urren të treja këto. Por ne po kështu duam dhe kemi edhe ekspertizën, edhe përvojën dhe vendosmërinë.